familia dhe bashkëfshatarët e tij para ditë postolisnin rrugën nga do të vinte në mesditë ish kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës Hysni Gucati. Familjarët e dinin se ai do të vinte të nesërmen, pas informacionit të marrë mbi vendimin për lirim të parakoshëm me kusht nga dhomat e specializuara të Hagës, ndërkohë emocionet u shtuan kur papritur zyrtarët e ULEX u thanë se tashmë Gucati ndodhej në zyrat e tyre në fushë Kosovë dhe se po merrte rrugën për në shtëpi. Shumë gëzimi më lartë për familjet të tuaja. Po që së shukohë, në të drejten. Po është. Po këtë ko, doli edhe vendimi për lirim të parakoshëm me kusht nga dhomat e specializuara të Hagës. Në emër të popullit të Kosovës. Në arsyetimin e lirimit, thuhet se ishin disa faktorë që kanë peshuar në favor të modifikimit të dënimit të tij. Ndër të tjera, aty thuhet se ish kreu i OVL UÇK-s ka shprehur pendes për veprimet e bëra. Nëna e tij po priste në obor. Nodën e tij ajo përshëndet më të afërm e me bashkëluftëtar, po aty u kërkoi mediave ta kursejn nga pyetjet. Mund të shumë kurseni, mund të shumë kurseni. Nën lot disa fjalë i tha edhe nëna e Hysniut. Kur më zhushëm si më kam, mamë një i shola ata vinë sa ma qpet. Djali Hysni Gucati tha se kanë pak një hurim bi kushtet e lirimit dhe se po presin avokatët që t'i njoftojnë me procedurat e tjera. Gucati ishte arrestuar me 25 shtator të vitit 2020 nga njësit specialit të misionit të bashkimit evropian për sundimin e ligjit. Me 18 maj të vitit 2022 në dhomat e specializuara, ishte shpallur akt gjykimi në shkallë të parë ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt, ku trupi gjykuesi i shpalli fajtor për pengim të personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare. Ata u denuan me nga 4 vjet e gjysmë më burgim dhe me gjobë prej 100 eurosh për secilin. Paneli i apelit me dy shkurt të këtij viti kishte ulur dënimin për nga 3 muaj ndaj Gucatit dhe Haradinajt. E për mos lirimin edhe të Haradinajt, gjykata speciale ka arsyet e saj. Ajo ka thënë se Haradinaj duhet ende që ta përmirsoj sjelljen e tij, teksa përmenden se ai ka precedent disiplinor në njësinë e paraburgimit.